Pes firmëtarë të aktit original të pavarsis që regjimi komunisti mohoj kontributin në shpallin e pavarsis, janë dekoruar nga presidenti e Republikës me urdeni më të lartë, Gjergj Kastriot Skënderbeo. Kruetarja kuvendit vetëm një dit për para 95 vjetorit të pavarsis, i kërkoj presidenti topi dekorimin e patriotve Mitat Frashri, Lef Nosi, Ali Gërcyra, Adom Nikol Kachori dhe Pandeli Evangeli, si firmëtarë të aktit të shpallin së pavarsis, në 28 nëntor të 1912-ës. Familjarve të këtyre figurave, jo është dorzuar nga krye parlamentarja Topali, urdria akorduar nga presidenti në i ceremoni të organizuar në kryesin e kuvendit. Ato gjithë në kurajon, sakrifikun qëto gjë me jetë e tyre, vendosen firmet në aktin më të rëndësishëm, më të shajtë të kombi tonë që është pavërsia. Emrat e patriotve frashë, rinosi, këllëcyra, kaqori e evangjeli, për afro 50 vjetë u fshin nga librat e historisë dhe figurat e tyre u denigruan si dhe u shpallën armisht të popullit nga regjimi i hoqës, vedëm se nuk e përkrahan pushtetin e ti komunistë. Madi disa për tyre dhe u pushkatuan apo u asgjesuan fizikisht.